Bearti merr mbështetje nga Arian Konomi në lidhje me ndarjen e Teas. Fakti që Tea do të zbulonte gjithçka për ndarjen nga Bearti në aplikacionin më të ri që kushton vetëm 4 dollar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Djali nga Kosova nuk e priti fare mirë këtë gjë. Përmes një postimi në Instagram, ai tha se ndihet i zhgënjur nga veprimi i Teas, sepse nuk e priste që ajo ta shiste aq lehtë për 3.99 dollar. Nuk i dua dramat dhe nuk i dua njerëzit që të hynë në privatësinë time. Për këtë arsye kam qëndruar i heshtur dhe nuk e di se çfarë kam me fol. Meqense Tea luan kartën e viktimës përsëri edhe me mua, tani është rradha ime të flas, se nuk është ashtu. U shpreh mes të tjerash Bearti. Kjo kundërpërgjigje u duk si një paralajmërim pasi ato e shoqëroi në një numërim prapa për në mesnatën e sotme, kur ndoshta ai do të jap versionin e tij të ndarjes nga Tea. Pas kësaj, ai ka ndarë në Instagram edhe një shprehje të Arian Konomit që sërish është një mesazh për ish partneren e tij. Edhe ka një gjë që dua t'u them të gjithë juve. Për të pasur parasysh në jetë, njeriu nuk njihet kur dashurohet, njeriu njihet kur ndahet apo kur të ketë mosmarrveshje. Atëherë do të kuptoni se kush është partneri apo partnerja juaj dhe kush do që të ndodhet. Shprehet Arian Konomi në mesazhin e ndarë nga Bearti.